E kam prinërci. E hodhëm, e hodhëm, e hodhëm kjellë më shpirën. Se ke parë doktorin të fiksi. E hodhëm, e hodhëm, e hodhëm kjellë më shpirën. E kam parë të, po ti që lidhje ke që të thua shtë lafët. Nuk e di që është inercia. E di se e kam bërë në gjimnasë fizikën. Po edhe nuk e di në më dhëmë pëse bëjmë kështu? Nuk di lidhjen. O para 14 vjetësh qindra dhe mijëra njerëz në thirrjet liri i demokracisë. U lëshuan drejt çeshit Skënderbeut një monument i përbronzi, i hypën sipër e tërhoqën në zvarr dhe me të filluan të bërtisin. E hodhëm! E hodhëm! E hodhëm Gjelbësirën! Edhe Gjelbësira rrinte ashtu bullësisht e thoshte po po. E rrëzuat komunizmin, po komunistët i keni aty. Aty. Ati po më duken mua tamam sofizma ose të them të drejtën tablo surrealiste. E, ashtu më duke dhe mua sofizma, tablo surrealiste me karakter popullor. Po pse o nuk ishin këta njerës që morën e ngritën atë monument përse gjalli, nuk e me dhe pastaj kur edhi puna, e rëzuan por edhe aja ma, i lata, sepse aji ndërtoj njeri unë eri në Shqipëri jami. Ashtu, dhe ku nuk e gjen njeri unë eri sot në Shqipëri me karakter komunist? Po më thuaj ku? Në PS, plot! Në PD, plot! PSD, plot, plot, plot! Bali komtar, plot! Edhe zogu vet, plot është! E, kuptoj? Ti me këtë do të thua se Enver Hoxha pas kanë qenë vetë shqiptarët. Jo, nuk e thash këtë. Mendoje ti. Unë jo. Por ku ndazin, me dhimbje. Afro. Me dhimbje. Afro. Ah, kafshatje s'ka për dijet është ky monument. Kafshatje të mbet në fytë. Dhe të meren mend, Ami. Të ikin mend. Po mend, pasi ikin edhe vinë, mos u mërzit. E po ne vajtëm një 5-6 vjetë, po mbajmë të ma vinë mend dhe ne nga horizonti nga perëndimi dhe mend iqë. U bom si ata turqit që mundzostin kalan, e mundzostin e kyshin në kalan, dhe prisin që ta jo të bindë, të rëzohi. Edhe ne kemi mundzostin diktaturën dhe komunizmin, po ajo që ndonë si kalaj pa mposhtur në mendje tona.